Shoqata e Transportit Qytetas ka kundërshtuar rritjen e çmimit të biletës me 10 lek. Pas vendimit të Këshillit Bashkiak, përfaqësuesit e kësaj shoqate janë shprehur se u indeksua vetëm çmimi, por jo abonoja e studentit. Ndërkohë, shoqatat kanë anulluar grevën që do zhvillohen në 1 janar. E para ishte që indeksimin ne nuk kemi fare dakord. E dyta, që prapë na vurin pozitë shumë vështirë, ishte që u indeksua çmimi i biletës, u indeksua abonoja. Kur doli që abonoja studentit nuk indeksua. Ne vendosim që me datën 1 nuk do ta ndërpresim shërbimin. Do vazhdojmë me personelit të reduktuar. Keq na vjen për ato njerëz që ndoshta edhe mund dalin asistenca, mund të pushojnë nga puna, po jemi detyruar ta bëjmë këtë gjë. Situata jonë nuk pret të shkurtit. Ne jemi sot në mbijetesë. Ne nuk kemi kërcënuar njerëj që do mbyllim shërbimin. Ne kemi thënë nuk kemi mundësi. Shoqatat e transportit theksuan se situata e tyre është shumë e keqe. Gjithsesi, ata kanë rënë dakord që në 3 muajt e parë të 2016-s të rifillojnë negociatat me bashkinë.